Rreth 400 studentë të Universitetit Ndërkombëtar të Tiranës nuk kanë mundur të zhvillojnë leksion sot pasi drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka bllokuar hyrjen kryesore. Shkak për këtë ndalim të proceset mësimor, është bërë një borxh tatimor i këtij universiteti që drejtuesit e këtij institucioni deklarojnë se nuk kanë pasur dieni. Të vendosur përballë faktit, ata kanë paguar borxhin për rreth 41 milion lekësh për të vigjor mësimin, ndërsa për gjoba dhe detyrimet e tjera të bëhej pagesa me këste, gjë për të cilën drejtoresha e tatimeve nuk ka rënë dakord. Ne në mënyrë të çuditshme jemi njohur me një borxh, sikur shoqëria që financon universitetin, HNSHPK, ka një borxh ndaj shtetit rreth një vlerë rreth 41 milion lek të reja. Sipas ligjit tatimor, gjoba dhe interesa mund të negociohen, mund të falen, mund të amnistohen. Ne dje kemi pagu detyrimin tatimor, i cili është me këto fatura. Në vend që të negociojë dhe të marrin pjesën tjetër, ajo çuditërisht do që të sekustrojë. Nuk mundet kurse si policia tatimore të çdo lloj organi tjetër të vërë dorë me institucione që kanë karakter akademik. Autoritetet respektive të mos ngatrojnë aspektet tatimore fiskale me funksionimin e pandërprerë akademik të institucioneve universitare Republikën e Shqipërisë. Në një njoftim zyrtar drejtoria e tatimeve bën me dije se ky tatim pagues ka borxhe të konsiderueshme për tatimin mbi vlerën e shtuar, tatimin mbi fitimin dhe tatimin mbi të ardhurat nga punësimi, ndërsa ka bërë edhe kallëzim për prishjen e shenjave të bllokimit të veprimtarisë tregtare. Ky tatim pagues ka borxhe të konsiderueshme ku 65% e tij përbëhet nga kontributet të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore të punonjësve të papaguara. Këto kontribute u janë mbajtur punonjësve nga pagat e tyre së bashku me tatimin mbi të ardhurat dhe nuk u janë paguar. Administrata ka realizuar bllokimin e aktivitetit si hap të detyrueshëm ligjor në rastin e mospagimit të detyrimeve tatimore. Drejtuesit e universitetit deklaruan se do të përshkallëzojnë protestat nëse nuk do të ketë zgjidhje për vijimin e procesit mësimor dhe një marrëveshje për pagimin e detyrimeve të prapambetura.